Me nderime të larta shtetërore, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi u prit nga homologja e tij kroate Kolinda Grabar-Kitarović. Dy presidentët kanë diskutuar për çështje të rëndësishme që i preokupojnë dy vendet. Fillimisht dy homologët u ndalën te mundësitë e zgjerimit të bashkëpunimit ekonomik. Sigurisht që ne duam të zgjerojmë bashkëpunimin ekonomik me Kosovën. Mendoj se ne mund të bëjmë shumë më tepër, jo vetëm në shitjen e produkteve tona, por edhe me një pranim më të madhe të kompanive kroate në Kosovë. Ekzistojnë disa kompani që dëshirojnë të bashkëpunojnë me Kosovën, sidomos në fushën e energjetikës dhe në infrastrukturën rrugore. Shumë kompani tona kanë përvojë në projektim dhe të cilat do të marrin pjesë edhe në ndërtimin e autostradave në Kosovë. Edhe presidenti Thaçi tha se Kroacia ka potencial të madh për investime në të gjitha fushat me interes të përbashkët. Kemi shënuar të arritura shumë të mira të bashkëpunimit tonë në rrafshin ekonomik, por mbetet edhe më tepër për të bërë çështjet që i ngriti edhe presidenti Kitarović. Kroacia ka potencialet për të investuar edhe në sektorin energjisë, edhe në IT, edhe në segmente tjera që janë të rëndësishme për shtetin e Kosovës, për jetën e shtetarëve të Kosovës dhe që e në interes të përbashkët. Presidentja kroate dha mbështetjen për formimin e ushtrisë së Kosovës. Republika e Kroacisë do të mbështet Kosovën për transformimin e forcës së sigurisë së Kosovës në forcë armatosur, e cila duhet të transformohet sipas kushtetutës edhe në konsultim me aliatët e NATO-s. Kitarović ka komentuar edhe çështjen e liberalizimit të vizave dhe kritereve që ka vënë BE për Kosovën. Kroacia e mbështet dhe do të mbështes liberalizimin e vizave dhe aty duhet plotësuar disa kritere. Unë besoj se pas zgjedhjeve Kosova do të vijë deri te zgjidhja e kësaj situate dhe do të realizohet edhe liberalizimi. Nga Zagrebi, presidenti Thaçi komentoi edhe deklaratën e djeshme të homologut serb Aleksandr Vučić lidhur me Kosovën. Presidenti Serbis, e di shumë mirë që Kosova është shteti pavaru, sovran, i njohur nga 114 shtete të botës, në të njëjtën kohë, pavarësisht prej kësaj deklarate për konsum të mbrendshëm në Serbi, gjithë zyrtarët serb në takime private që kemi, e pranojnë se Kosova është vend i pavarur dhe punojnë që t'ju lehtësohet kjo barë të cilën e kanë vune kushtetutën e tyre, pra ka qenë i deklarat për konsum brendshëm, asgjë më thekë. Në takimin e krerëve të dyja shteteve është folur edhe për shqiptarët që jetojnë në Kroaci dhe për kroatët që jetojnë në Kosovë, si dhe për mundësin e përfaqësimit më të mirë të tyre në institucionet e të dyja vendeve.